Një kabineti informatikës u përurua sot në shkollën Emin Duraku në Kaçanik. Projekti është I financuar nga kryesia e Këshillit Turk në Kosovë. Në shkollën Emin Duraku në Kaçanik u hap kabineti informatikës I financuar nga kryesia e Këshillit Turk në Kosovë. Pjesëmarrës ishte edhe ambasadori I Turqisë në Kosovë. Besoj se është shumë e rëndësishme që fëmijët e një shteti të ri dhe dinamik siç është Kosova ta kenë mundësinë të edukohen në klasa teknologjike, në kushte cilësore dhe të standardeve ndërkombëtare, gjë që do ta kishte rëndësinë e madhe në zhvillimin e Kosovës. Edhe drejtuesit e Kaçanikut falenderuan donatorët për realizimin e këtij projekti. Kabineti kompletuar me teknikë më të avancuar që do t'i shërbej në zënëzë dhe kolektivit të kësaj shkollës. Kabineti informatikës përmban 25 kompjuter dhe të gjitha pajisit e tjera për cilëse.